Dieta me moll dhe oris humbisni deri në 5 kg brenda një jave. Vështirësia e një diete, siç e dini, është ndryshmëria në mirëmbajtjen e saj. Dieta e orizit dhe mollës, megjithatë, nuk është si gjithë të tjerat. Në fakt, duhen vetëm 7 ditë për të humbur deri në 5 kg me këtë dietë detoksifikuese dhe pastruese. Dy përbërësit kryesor janë orizi dhe molla. Orizi do të shërbejë për të ulur barkun dhe djegur dhjamin pa e shtrënguar stomakun me procese të mundimshme të tretjes. Molla, megjithatë, me pak kaloritë saj do të jetë në gjendje të jap atributin e duhur të fibrave dhe vitaminave të domosdoshme për trupin ton. Menyja e javës: e hën mëngjesi, një gotë qumësh, një biskot integrale, një kupë orizi, një mollë dhe për të përfunduar një kafe nëse ju pëlqen. Zemra, një mollë. Dreka, 150 g peshk, sallate përzier dhe në fund 2 biskota. Zemra, mollë, banane dhe boronica. Darka, 70 g oriz, kafe me kunguj të njom, oriz kafe me kunguj të njom, një vezë zier dhe përmbyllet me një mollë. Dita e martë, mëngjezi, një kos me një kup oriz, një mollë, 2 ara dhe një kafe, nëse doni. Zemra, një mollë. Dreka, 70 g oriz me vaj të papërpunuar dhe një sallat mikse. Zemra, një mollë dhe një banane. Darka, 2 vezë të zjera me brokoli të zjera dhe me vaj dhe limon dhe në fund një mollë të mirë. E mërkura, mëngjezi, një gotë qumësht, 2 biskota integrale, një mollë dhe një kafe, në që se doni. Zemra, një mollë. Dreka, 100 g gjoks pule të pjekur në zgarë, spinaq i zjerë mjerëza me një lukë vaj dhe limon dhe në fund 2 biskota. Zemra, një mollë dhe një dardh. Darka, specat të mbushur me oris të gatuar në furë dhe në fund një mollë. E intja. Mëngjezi. Një kos me pak yndyr, 3 ara dhe një mollë, nëse dëshironi gjithashtu një kafe e mirë. Zemra, një mollë dhe një portokall, nëse preferoni ose jeni në stinë të ngrohta, një grapefruit. Dreka, 100 g peshk, sallat mikse. Zemra, një lëng portokall dhe një mollë dhe darka, 80 g oriz me një pjesë të gjoksit të pulës dhe mollën tonë të pashmangshme. E premtja, mëngjesi një gotë qumësht dhe 2 biskota dhe një mollë. Zemra, një mollë dhe një dardh. Dreka, 120 g peshk dhe rukola në krye me vaj, kripë dhe limon dhe për të përfunduar 2 biskota për ëmbëlsirë. Zemra, një mollë dhe një portokall. Darka, 80 g risotto me kërpulla, 2 kopër dhe në fund një mollë e mirë. E shtun, mëngjesi, një kos me oris, një mollë dhe 3 ara. Zemra, një mollë. Dreka, 60 g oris, domate dhe brokoli. Zemra, një mollë dhe një lëng portokalli. Darka, supë me perime, një vezë zier dhe 2 ëmbëlsira orizi. E diel, mëngjesi, një gotë qumësht, 2 thelpi integral, një mollë dhe 2 ara. Zemra, një mollë dhe një banane. Dreka, 60 g risotto me shafran dhe një sallate pasur e përzier. Zemra, 2 mollë. Darka, gjoks pule, spinaq i zier me vaj dhe limon dhe 2 biskota për ëmbëlsirë.